50 minuta aktivitet në javë për të ulur rrezikun e vdekjes së hershme. Hulumtuesit kanë gjetur se çdo lloj aktiviteti fizik mund ta ulë rrezikun e vdekjes së hershme për 27%. Sipas hulumtuesve, ky studim edhe një herë dëshmon se aktiviteti, qoftë ecje, vrapim, palestër apo not, mund të zvogëlojë rrezikun e prekjes nga sëmundjet e zemrës dhe kancerit, të cilat janë shkaktarët kryesore të vdekjes së hershme. Hulumtimi është bërë duke përdorur informacionet e 14 studimeve të mëparshme. Parametrat e shëndetit të pjesëmarrësve të këtij hulumtimi janë vëzhguar për mesatarisht 5 vite. Si rezultat, është vërejtur se vdekja e njerëzve gjatë kësaj periudhe ka ardhur si rezultat i shumë faktorëve dhe përfshirë dhe aktivitetin e ulët fizik. Çdo aktivitet fizik, qoftë edhe vrapimi një herë në javë, zvogëlon rrezikun e vdekjes së hershme, respektivisht prekjes nga sëmundjet e zemrës dhe kancerit. Ka thënë autori i këtij hulumtimi. Aktiviteti fizik mundëson zvogëlimin e sasive të lipoideve në gjak, përmirësimin e peshës së trupit dhe uljen e nivelit të kolesterolit të keq. Studimet e mëparshme kanë sugjeruar se nëse njerëzit do të ishin aktiv, çdo vit do të ishin parandaluar së paku 5 milion vdekje të hershme.